Popo pa škako? Smotniš kako boš už. Jes pa škako? Teda to je ko? Hajde, hajde. Čkako? O, frizoj, ko? Džoska. Čkako. Ko? Gote džoska, ola, škat nešto. Džoska, popa ška? Oš qytet ma i zhvillumi. Ma i zhvillumi, popa škako? Kemi shkolla shumë. O, edhe shko, edhe qytetet tjera kishe shkolla. Kemi shkolla, kemi kafiqa, kemi... Popa, škako? Po shumë, kemi sport ma shumë. Po, edhe vene tjera kishin sport. Po shkako? Alo ma shumë? Alo ma shumë. Qo mre fëta të regaj një atë, e ko kishin edhe gjamien më një abarë. Po. Qiko kush se kanë? Ajte po? O, qëtet ma i... Ta një muva pak? Falim dhe e të shumë. Tjetër sen shkako? Tjetër sen... E ko nën kalimin? Ko nën kalimin e është i zhvillune. Bravo, po shkako? Kunda, qytete ma i zhvillume o fejzoj. Po shkako? Sko t'i shka ko ma shumë. Që kemrin? Rushdi. Rushdi. A, Rushdi, nga. Rushdi. Une, om ke po mu mjef? Jo. Une jam një shumën. Shumën për të shkash. Po. I iri që i ban hajgare. Nga mjef. Qka ka ferizaj që di kusht tjetër nuk e ka? Allo, s'po di që me zonë. Unë e trimova shumë, po. Ja, më një. Qka ka? Që atë të zbëgë edhe një. E ka hekuru dhe në që e ka për me i disë qytetit. Po. E ka qytetin e ndonë dy pjesë, po qka ka? Ka dhe në nënkalimi, alo ma të e, ja? Që e në të rëndu në e që, alo? Dhe ato e ka? Hajde, hajde. Qka ka? Së di më allo që ka ma shumë. Hajde që ka. E ka tunelin këto te gjamija, para gjamija që jasë ti komun se ka. Po, e ka. E ka. E, trojtë zoti, faleminderit. Aj, faleminderit edhe juve, e bama halal. Faleminderit shumë. Kalifshir. Faleminderit shumë, trojtë zoti. E ju të dashur me që më standroni, sepse pas rushdijës shkojnë a medika tjetër. Dhe për ka bëhet fjallë, ju më standroni, sepse ju ofrojnë a gjonat mira.